Ka pasur debate në fakt gjatë kësaj hapësire publicitare midis specialistëve të studios së emisionit Me Zemër të Hapur. Biem dakord për pjesën e dhunës, por nuk bie dakord pikërisht edhe për tradhtinë bashkëtorë. Kam pasur mendime të kundërta si psikologë ashtu edhe avokati, të cilat kanë mundur të shprehin edhe gjatë transmetimit të pjesës së dytë të emisionit, por do t'i dëgjojmë debatet e tyre edhe në këtë pjesë të tretë të emisionit. Lidhe me 20 vjeçare në këto momente, sepse kemi zbuluar një tjetër detaj gjatë hapësirës së fundit publicitare. E dashur, më dëgjon? Nuk e di e kam vajzën apo jo. Atëherë dëgjoj Zilen dhe jo zërin e vajzës. Të lutem më kaloni zërin e vajzës. Atëherë kam vajzën apo jo? Sa të bëhet vajza gati, ndaloj me avokatin. Gylcen, edhe një herë të mos i japim këto nota, sepse as unë dhe as Marcela, por as ato që na ndjekin në transmetim të drejtë për drejtë, që janë besnik të këtij emisioni në 18 vite e gjysmë, kjo studio e ka mshuar shumë fort tradhtisë bashkëtorë. Kemi folur dhe pothuajse kemi çdo ditë, dhe ti je pjesë prej disa kohësh e kësaj studio dhe dënojmë tradhtim bashkëtorë. Edhe vet vajza në një farë mënyre tregoi një lloj pendese, por kjo ka qenë zgjidhja ime. Sepse kjo ka qenë jeta ime dhe për jetën time dhe për fatin tim kanë vendosur të tjerët. Dhe kemi shumë 20 vjeçare sot, edhe 17 vjeçare dhe 18 vjeçare, por dhe 25 vjeçare, cilat nuk e zgjidhin dot fatin e tyre. As të studiojnë, po duhet shkojnë të punojnë, se familjen e ka të varfër. Parat edhe mbas martese duhet t'ia dërgoj familjes. Domethënë, janë sa pakte që i bëjnë të rriturit Gylcen. Tani ju i vendosët të gjitha në një. Unë po mendojmë të bëj analizë. Po veçoj. Jo, nuk bëjmë analizë, bëjmë gabim. Në qoftë se i vendosim të gjitha bashk, një vajzë dhunuar që të marrë një person me detyrim është dënueshme nga ana ime. Një vajzë e cila të lejë shkollën edhe të shkojë të martohet është dënueshme nga ana ime. Një vajzë e cila të dhunohet nga bashortin natë ditë është e dënueshme nga ana ime, edhe i them edhe të gjitha vajzat dhe gratë të kësaj të Shqipërisë të dalin dhe të protestojnë edhe të thënë realitetin. Dhe mos të fshihen mbrapa imazhit hipokrizisë së kësaj shoqërie e cila mos na dëgjoj komshiu. Kush e ka jetën në dorë të vajzave dhe grave shqiptare sot? Nuk ka kjo ngjarje që ne po diskutojmë sot nuk ka lidhje me dhunimin e vajzave. Nëse familja ty të detyron që ti duhet të martohesh me këtë djalë sepse vajza, më fal, po flasim për zona të thella të Shqipërisë që besoj se ti nuk pas ke informacion fare se si funksionojnë familjet shqiptare që janë akoma me mentalitet patriarkale. Jo, jo, duhet të jemi mirë informuar sepse kjo është një temë tepër delikate dhe do tepër kujdes në çdo analizë, çdo fjalë që diskutojmë, si unë edhe ti bashkë. Po flasim për raste që nuk po flasim. Jo, nuk justifikohet. Është dënueshme. Nuk po flasim për tradhtinë. Po e dënojmë në këtë studio. Sepse tradhtia po ka një analizë ka shkaku që arrin, sepse një faqe 17 vjeçare. Të gjitha vajzat në një kallë. Dëgjoj një sekond. Jo, zona jo. E thella të Shqipërisë. Po flasim për zonat e thella. Zonat rurale. Po le të vendos të thella se ata kanë telefonin, kanë Facebook, kanë Instagram, kanë gjithë data. 15 vjeçare që japin në rrjetet sociale. Pa dëshirën e tyre sepse janë të detyruar të martohen sepse ashtu thot baba i shtëpisë. E kupton ti akoma që ne jemi akoma në vitin 2022 dhe martesa do të jetë me dëshirën e babait apo xhaxhait. Dhe kjo është fati asaj vajze, sepse nuk e kundërshton familjen. Edhe sot nuk e kundërshton familjen. Kjo vajza. Dhe e di çfarë na tha gjatë hapësirës fundit publicitare kur ju po debatonit me njëri tjetrin, që sot ajo nuk kishte asnjë telefon celular në dorën e saj. Domethënë e kanë rrethuar që me botën e jashtme të mos ketë asnjë lloj komunikimi. Mos dhunohet psikologjikisht më. Pse? Mbaroi e bëri çfarë bëri, tani mos dhunohet, mos ket presion nga të jashtme. Mos lexoj mediat, mos na dëgjoj edhe ne, e kupton se mund të secili nga ne të jap një mendim ndryshe. Po mirë. Edhe të futet në një botë tjetër, një depresion. Shumë mirë kanë bërë këtë gjë. Gylcen, ne tham pak është parandalim. Atëre, ne tham pak më përpara që ato nuk e kanë bërë me atë kontekst, trafia nuk ka gjinie, ka parandaluar se mund të ketë ndikime psikologjike. E kanë bërë thjesht nga. Do të flasësh ndryshe nëse do të tratonte një botë. Po sa herë kam thënë që një mashkull ka tratuar gruan e vet.
A kam dënuar unë këtu. A kam dënuar. Gjithsesi, të njëjtën gjë do bëhet edhe me kudo. Nuk ka justifikim. Tradia nuk ka justifikim, sepse nuk justifikohet. Nuk po flasim për tradinë. Po flasim për shkakun e tradisë. Sepse ajo është të kishin bekuar njerëzit e familjes së vaj e vajzës. Kësaj ose vetë të djalit. E thash, shumë do të kishin vepruar. Normalisht do të kishin marr vajzën, sa ata e dinin më përpara, do kishin marr vajzën, do kishin marr djalin e tyre, thonë hajde ti nga Gjermania. Tu situat nuk e shikoj mirë, edhe ju ndauni se nuk ka më kuptim qëllimi i martesës tuaj. Atë kulturë dhe atë çështje emancipimi kanë, unë nuk mund të komentoj arsimin e tyre apo mënyrën e tyre se si perceptojnë gjërat. O Gjilse, në qoftë se kishin nuhatur, të lutem, në qoftë se kishin nuhatur tradhtinë e pafalshme të nusës së djalit. Ata e kishin nuhatur përpara. Çfarë duhet të bënin ata? Të mblidhen gjithë ato veta. Pas kam pas kohë të thrasin edhe fqinjët, ato e dinin më përpara. Të marrin edhe sendet e forta në dorë, të marrin dhe një aparat celular, ata e pas kanë menduar. Ata e dinin më përpara, po prandaj. E dinin, po çfarë duhet të bënin pra? Po s'kishin, është momenti. Kush janë veprimet më qytetare të mundshme? Ato nuk ishin veprime qytetare. Në qoftë se ne shikojmë video, nuk ishte veprim i qytetarit. Po çfarë duhet të bëni? Po s'kishte mënyrë tjetër që ato të reagonin, se në qoftë se ajo është dënuar. Aty dëgjohet në një moment që Vjera i thotë që ne edhe të kishim paralajmëruar dhe na i kishim mohuar. Pra, ata e kanë kapur në flagrancë, po thjesht fillon të interpretimi nga pala tjetër, e kuptua tani? Prandaj nuk mund të vendosim gjithë vajzat të Shqipërisë në një kallup. Urdhëro, nuk mund të vendosim gjithë vajzat. Në këto momente nuk vendosim vajzat të tradhtia, vendosim tek ijet. Alo, përshëndetje. Të dëshuar të zgjedhin. Përshëndetje. Mos e çoni gabim. Jam me Vjerën e vajzës në lidhje. Përshëndetje zonj. Zonj, përshëndetje. E kam zonjën në lidhje telefonike, ju lutem. Me sa duket ka dëgjuar debatin tuaj dhe është larguar zonja nga kjo lidhje, i lutem Manilës ta telefonoj nga një numër tjetër telefoni, të flasi paraprakisht me zonjën, të kuptoj dhe ajo se kush jemi dhe çfarë kërkojmë nga zonja, sepse ka dëgjuar debatin në studio dhe nuk ka dashur të flasi. Dhe ne duhet dëgjojmë edhe versionin tjetër. Un kur vi komentoj këtu, komentoj jo fenomenin, rastin konkret. Në qoftë se do flasim për shkojmë për te rastit. Jo, është gabim. Jo, nuk është gabim fare. Është gabim, e di pse është gabim. Sepse unë nuk mund të vendos përpara kësaj vajze që ka bërë këtë veprim të turpshëm për mua, edhe po të ishte mashkull, akoma më keq të turpshëm, por nuk mund të vendosim gratë dhunuara të krahasojmë me këtë. Jo, gratë dhunuara me këtë. Nuk i krahasojmë dot. Ato të cilët janë të dhunuara kanë heshtur sepse kanë atë familje patriarkale. Ka flagrancë të nusës, nuk është veprim i duhur nga ana e familjarëve të bashkëpunës. Po nuk është veprim, thashë, okay. Është e dënueshme. Atëre veprimet ligjore që duhet të ndjeki vajza, por edhe pala tjetër. Vajza ashtu derisa ka vajtur në kohë. Do dënohet zgjidhja e martesës me sa duket me fajsi. Tani nuk e di, kjo është e paditësisë. Është vërtetë paditësia zgjidh çfarë do të bëj. Po? Nuk është rruga e tij. Normalisht në qoftë se është me zgjidhje martese me fajsi, sigurisht fajësia do bie mbi vajzën. Po, vajza pastaj për veprimet që kanë bërë familjarët e bashortit? Sigurisht është ndjekje penale, do të bëhet të dhuna në familje sepse sigurisht ka dhunë familje, ka kërcënim, ka lloj-lloj diskriminim, shpërndarje në rrjetet sociale, të jetës private. Ka cenim të drejtës së familjare, ka çdo lloj vepër penale që në qoftë se i referohemi. Por pra, po ishte treguar pak më matur ajo familje, të paktën nuk do kishim një familje me shumë persona të dënuar për gjitha këto që ti rreshtove. Rasti konkret i kësaj familje për mua ka vend për të diskutuar. Okej. Okay. Për rastin konkret. Për fenomenet, ju lutem. Atëre, e kam zonjën në një lidhje të drejtë për drejtë, është Vjera 20 vjeçares, përshëndetje zonjë. Përshëndetje. Në radhë parë falenderoj që pranove ftesën e emisionit me zemër të hapur, jam Evisa Meti, drejtuese e këtij emisioni. Çfarë ka ndodhur me ju dhe me nusën e djalit? Me nusën e djalit? Po. Po për çfarë i bënë këto pyetje? I bëjmë këto pyetje sepse kemi video të zonjë të cilat janë shpërndarë nëpër portale dhe duhet kuptojmë se pse është dhunuar kjo 20 vjeçare, pse ju e keni ofenduar.